Apo i rëzon kush avionët, tragjedite shpeshta ajrore dhe trekëndshi misterios Rusi, Iran, Izrael. Rëzimi një avioni civil iranian duke vrarë 65 pasagjerë dhe pjestarët e ekuipazhit është tragjedia merit gjatë dy javëve të fundit. Në fakt, në qiellin e trekëndshit Rusi, Iran, Izrael ka ndodhur një numër i madh aksidentesh ajrore, brenda pak ditëve, duke i dhënë krah teorive konspirative. Dy javë më parë në Siri u rrëzua një helikopter ushtarak turk. Dy ditë më vonë, një avion bombardues rus u rrëzua në zonat e kontrolluara nga rebelët në veri të Sirisë, ndërsa piloti vrau veten për të mos rënë në duart e kryengritësve islamist. Tetë ditë më parë, një avion F-16 izraelit u rrëzua nga raketat e Sirisë mbi qiellin sirian. Ngjarje për të cilën Izraeli tha se do ta akmerrej ndaj shkaktarëve, të cilët sipas autoriteteve ishin Irani dhe Siria. Po atë ditë, pak para se të rrëzohej avion izraelit, një helikopter ushtarak i këtij shteti rrëzoi një dron të kontrolluar nga forcat e Iranit në Siri. Një ditë më vonë, fikse së dielën e shkuar është rrëzuar një avion civil rus, duke shkaktuar vdekjen e më shumë se 70 personave. U tha se avioni u rrëzua për shkak të gabimit të pilotëve. Të gjitha këto ngjarje i kanë ndodhur shteteve që kanë të bëjnë me luftën në Siri, dhe konspiracionistët bëjnë një lidhje mes tyre, duke dhënë alarmin se aktualisht ka filluar një luftë e gjerë në ajër, e cila nuk po kursen as fluturime civile. Duket një teori avancuar, megjithatë, nuk janë të pak ata që po besojnë se diçka e madhe po luhet.